Faleminderit zonja drejtuese e seancës, nderuar kolegë, nderuar qytetar. S'pari desha të sqaroj që nuk jam këtu as për të bërë gjykatën dhe të shpall metën armik, as për të marrë përsipër rolin e avokatit dhe të bëj metën viktim apo hero për atë që ka bërë. Më s'pari desha të sqaroj qytetarët shqiptarë që prej 5 ditësh mendojnë që kush e di se çfarë po ndodh në këtë rezolutë që është përgatitur nga grupi PS-s. Me lejoni të lexoj vetëm paragrafin përmbyllës kësaj rezolute, ku thuhet: Kuvendi i Shqipërisë i bën thirrje presidentit të Republikës të reflektojë duke kthyer institucionin e presidentit në kufijtë e kompetencave të njohur nga kushtetuta dhe të mos ndërmarrë asnjë vendim tjetër në shkelje flagrante të kushtetuese. Pra kjo është përmbyllja e kësaj rezolute. Fjalë për fjalë për kthyer në atë që kemi parë gjatë 29 viteve të pluralizmit, nuk është as më shumë dhe as më pak se i farë fletë rufeje në emër të frontit, ose i afat 24 orësh apo 48 orësh për metën, si që i dha byroja politike me Meçeut para se të vriste vetën, nuk e uroj që të ndodhi akti i fundit me presidentin e dal nga kjo sallë me 71 vota të këtij krahu këtej, sepse krahu i djathtë ishte i dal nga kjo sallë në 2017. E vërteta e hidhur e postkomunizmit në këto 29 vite të politikës shqiptare, por kryesisht të elitave vendimarrëse politike, ka qenë që kur këtë vend nuk e kanë qeverisur as me ligje, as me kushtetutë, por e kanë qeverisur me pazaret, pista, të cilat kanë dashur t'ja u paraqesin qytetarëve shqiptar si marrëveshje. Kur s'ka patur marrëveshje për interes qytetarëve shqiptar, vetëm pazare në kurriz qytetarëve shqiptar për të ndarë këto karrike që janë këtu mrapa dhe pas tyre taksat e qytetarëve shqiptar që këta këtu mrapa kanë drejt firmosin të ndajnë për gjithë secilin nga ata që kanë patur pushtet në këtë sallë. Ndarja e karrikëve të pushtetit është halli i madh edhe në këtë dekret të çdekretimit të dekretit datës 5 nëntor. Unë nuk di pse është gjithë kjo sakëlldi, as me ata që na dalin këtu na bëjnë moral që si antikomunist e kanë kapërcyer 10 herë Ilberit, as me ata që mendojnë që do të fusim metën burg apo ky është plumi i fundit për armikun dhe meta pas kësaj merr fund. Kur Rama i ka dërguar në këto 3 javë 7 letra mirë kuptimi i Bashës, unë besoj që edhe meta ka pas drejt të dërgojë letër të atij lloji varianti Klement Zgurit. Fakti që në kushtetutë s'ka asnjë rresht që përmend fjalën çdekretim të dekretimit, quheni si letër që i drejtohet Klement Zgurit. A e ka marrë në konsiderat Klementi? Sa që ka marrë Basha 7 letrat e Ramës. Da unë nuk shoh që ka në qamet madh rreth kësaj situate, cilën më shumë se sa letra e firmosur nga Meta në emër të karrikës kryetarit të shtetit, shqetëson realisht klasën politike shqiptare. Kur ju është dash për të nda pushtet dhe për të vjedhur taksat qytetarëve shqiptar, jeni marrë vesh në këtë sallë aq perfekt sa ju kanë pas zili dhe parlamente homologe të vendeve fqinje apo të Bashkimit Evropian. E keni filluar nga 91 kur bot qeverinë mikse, komunist të PS-s dhe komunist të ardhur tek PD-ja, pastaj u prish sepse dikut se doi pazari. E kemi parë në 97-ën me qeverinë që i vum emrin pajtim kombëtar. Kur kombi s'ka qenë i zëmruar në herë, përveç se politikanët janë shitur para kombit si hipokrit, sikur se zëmrohen fort, në fakt, vetëm se ngrejnë pazarin e tyre të pistë për të marrë sa më shumë karrike pushtetit, sa më shumë pare në aparat e taksa paguesve shqiptar. Arritët e pazari 2002-shit, kur në emër të zgjedhërit morët dhe vund president Alfred Mojsiu. E shitët e shqiptarë si marrëveshje se iku nga puna Fatos Klosi, edhe Arben Rakipi, erdhën 2 zëvendësues tjerë. Bët pazar në 2007-ën, duke mos pyetur për kushtetutën që ishte miratuar vetëm nga ju në 98-ën, me referendum, kur PD-ja nuk pat marrë pjesë dhe qytetarët që ishim shtetë saj nuk ishin votuar. Bët marrëveshje për të shtyr për certifikatat, gjetët sebeb. Pse se në 2007-ën Këshilli i Europës ju tha që të hapim stabilizim asociimin, duhet kalojnë 7 ligjet. Pa pritur,
pasi u zëmrut në pamjen e parë, pa moshur vitin, biles pa mosh pagaluar 2 muaj nga i zëmrimi për certifikatat, në këtë sallë, për atët pazarët dhe takimeve 2-3 individëve, herë ke ura Beshirit, herë ke ura Qafirit, u zgjothi president që mori vota dhe këtej. Pse? Për hatët asaj marrëveshje që gjithkohën është bërë nga 2-3 pronarë dhe padrinot të politikës për 29 vitesh në këtë sallë. U zgjohë Bamir Topi, president, nuk i kishtë të PD-ja vota dhe dyre. Pastaj, erdhët në prill të 2008-ës me pazarin që realisht qatë qelbi kemi pa këto ditë dhe këto vite në tregun politik është pasojë e plagës e 21 prillit 2008-ës. Nuk u ndryshu kushtetuta. Ishte atentat ndaj kushtetutës, ishte sfumim i rolit parlamentit, u kthy presidentin në i kukull dhe ai që ju sot kërkojnë ta shpallni armik. Pjesa tjetër bëhet rrugëve dhe shpall hero, ktheu vazat e luleve këtu. Ishte ngrevurie sepse nuk e pranoja të ndryshim kushtetues. I erdhi koha mas 10 vjetësh, halli ju solli që para 2 vitesh ju ta zgjidhni të karrikën e presidentit, dhe ai me që në 2008 theu vazat e luleve, bënë dhe i letër për ta çuar deri në fund i natin e thyrës së asaj vazo lule. Në 2008 ka pas drejt. Ka pas drejt edhe kur kërcente për të kap fëltoren e zonjës Topalli. Sepse ndryshimet kushtetuese 2008-ës janë plaga që shqetësojnë realisht politikën shqiptare në këto 11 vjet. 11 vjet që qasemi teorikisht afër Europës dhe sa herë që shkojmë buzë saj do të shpiket një sebeb se s'bën që më vonë duhet të ketë pazar në kurrizën e qytetarëve shqiptarë, patjetër dhe t'ju shitet shqiptarëve si konsensus i madh për të shpëtuar kombin. Më thoni një marrëveshje vetëm në këtë sallë për 29 vitesh që është bërë në interes qytetarëve shqiptarë. Jo. Është bërë sa herë që një palë ka parë veten musht për të shpëtuar, i ka shtrirë dorën palës tjetër, jo në këtë sallë, por jashtë kësaj salle, skutave. Çfarë deklaroi presidenti këto 2 ditë? Që unë kam takuar dha edhe Ramën, edhe Bashën, edhe Berishën, Monikën nuk ka nevojë ta thotë sepse e dim që e takon çdo darkë. Unë nuk di. Ti keni lanë njëri tjetrit libër shtëpie në këto 11 vjet, edhe familjar pa përmendur në këtë foltore, edhe në për konferenca shtypi, dhe në këtë situatë kur thoni që këtu do të bëhet nami do vritën qytetar, datë 30, pas keni kaq relaks dhe kaq qetësi sa të hani darka e dreka me një tjetrin, duke netur 1 orë, 2 orë, pasi e ke përmend librin e shtëpisë për gjitha mëkatet që kanë bërë në këto 29 vjet. Nuk di sa të sinqert jeni tek libri i shtëpisë apo tek darkat e drekat që hani me një tjetrin. Unë e di mirë që pazaret që kërkojnë të rrisnin në kuadër të tensionimit situatës në mënyrë artificiale është halli i madh. Është halli për bashkët. Është halli i asaj reforme që se pa të qejf ta votonit, as ju as këta. Por ju detyruan, ju thirrën një nga një, ju kërcënuan që çdo t'ju japin vizë dhe votuan dhe me pranga ndur ata që lanë sallën sepse erdhën në këtë sallë nga ndryshimet kushtetuese 2008-ës, nga ligji bastard që ju e keni bërë në mënyrë qëllimshme për t'ja fshehur deputetin zgjedhësve. Ndaj sondazhet dalin që nuk ka qytetar të di se ka deputet ti. Ju detyruan është herë e parë në 29 vjet post-komunizëm që në këtë parlament votohet 140-0 kur çifti i ambasadorëve puthen në atë lozhë. Pas asaj u bët pishman. Do të gjeni 1000 arsye për të prishur atë pazar të detyruar, atë marrëveshje që ju vënë një litarin fyt dhe 2 kam në ikpus për ta votuar. Pse? Se s'ju pëlqen. Thatë të ta bëjmë për 6 muaj vetingu reformën drejtësi do t'i ngajmë organet shpejt. Nga ai vit kanë kaluar 3 vjet plot dhe sot vendi është pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, pa BKH, pa SPAK. Dhe o burrat gjemi sebeb për mustaqet e qelës, që inshallah ta prishim atë që u votua në lakun e shtrëngurit nga ambasada amerikane, nga BE-ja me 140 vota, dhe inshallah të kthejmë në drejtësinë që një palë dregjer t'i sjellin ca dregjer këtu dhe një palë dregjer t'i sjellin ca tjerë dhe të bëjmë atë drejt institucioni siç ka qenë, që kur të na vijë radha për të shku, të shpëtojmë si dregje siç kemi shpëtuar në këto 29 vjet. Ndaj ngjoj këto ditë shpesh nëpër media shumë juristë sa thon procedura shpëtoi Bashën, sa thon procedura shpëtoi Metën, por sa ka shpëtuar procedura nga ky krah në këto 29 vjet, ju e dini sepse atë sistem drejtësire prej vitit 97 me Femi Abdiun deri sot
ish hetues gjyqtarë dhe prokurorë të regjimit komunist kanë qenë në majën më të lartë të drejtësisë shqiptare. Ndaj, do t'ju bëj thirrje edhe kolegëve, por më shumë edhe qytetarëve, të mos i morin seriozisht hallin që kanë të përbashkët gjithë ata që kanë ngarbrit për 29 vitesh parat e taksa paguesve shqiptar në emër të pazareve të pista që jo kanë shit qytetarëve shqiptar si marrëveshje. Nuk ka pas marrëveshje kurrë. Unë besoj që do të ketë pazar prap. Nuk e di se çfarë dhe kujt ja kanë vënë syn këtë herë për ta ndarë dhe ta shqyer si të uritur që mos u ngopshin kurrë se kanë 29 vjet dhe nuk din të ngopen, me këtë val apo amulli që kërkojnë ngrenë që këtu do t'jetë qamet i madh, këtu do të vinë serbët, do të vinë rusët, do të vinë kinezët, se indianët erdhën dhe i paraqisët me pasaport diplomatike, i botë konsullneri. Unë nuk besoj që edhe zoti Meta ta ketë seriozisht në atë dekret për zhdekretimin e dekretit parë. Megjithatë, në kushtetut të 2008-s, ai ka thjesht rolin e arbitrit. Por dhe arbitri me këtë teknologjinë e re e sheh varin brenda një minute, unë nuk besoj që ka kohë arbitri i këtij kombit shohi varin mas 7 muajsh apo 8 muajsh dhe ta anulloj atë që ka ndodhur në atë kohë. Se po u kriju ky precedent, besoj që do të kenë drejtin e Zotit edhe Nishani, edhe Topi, edhe Mojsiu dhe Mejdanit i thonë, me që je aty shife dhe je çfarë kemi bë gabim në vitet që kemi qenë, edhe futi të anullume që ne të rrim rahat, se masa e drejtësie mundet të na kthehet dhe të na shikoj se çfarë kemi dhënë opsaq. Qytetarët shqiptar duhet t'ju krijohet mundësia me ligj, po keni kurajo. Po se keni frikë realisht drejtësinë siç kërkoni ta shisni para shqiptarëve, hajde ta ndryshojmë kushtetutën. Hajde ta ndryshojmë që të bëjmë një sistem zgjedhor që t'ju hyjmë punë qytetarëve, që në këtë sallë të mos vinë njerëz ilegal, të mos vinë trafikantë që i përzut me ligj enkas dekriminalizimi nga kjo sallë, të vinë ata që votohen nga qytetarë shqiptar. Hajde ta ndryshojmë edhe ato kompetenca që ka presidenti, e kemi posi jep deklarata edhe amnistin ja keni heq dhe bën dekrete, ç'bën dekrete. Po e keni vullnetin realisht dhe po nuk e keni frikë në drejtsinë e re që po e turmentoni me të madhe, unë besoj që koha e sot, konsensusin e 39 deputetëve këtej, e keni sepse gjithë secili prej tyre, jo unë, ja u ka thënë në këtë foltore që ne kemi ardhur këtu për një kaos, për ta prish këtë sistem që ka sjell 3 bajraktar nga 2008 që janë pronar të 140 karrikeve. 3 sekretarë parë, Edi Ramën, Lul Bashën, Monika Kryemallit. Kjo salli përket sovranit dhe hajdeni ta ndryshojmë, 123 vota keni në këtë sallë, po tjetë se ju e keni këtë kuraj dhe këtë dëshirë, të ndryshojmë kushtetutën, ta vëjmë dorën realisht në plak. Gafa, atentati, pazari i pisti 20 prill 2008-s është pasoj e gjithë katërorës. Edhe bil frytësve 2011-s, edhe çadra verore 2010-s, edhe çadrës liris 2017-s, edhe mylljes zyrën e Enver Hoxhës dhe daljes me pazar, mjep gjysmën e qeverisë që unë të kanalloj ty, pastaj të shofe e bëjmë që të bëhet më mrapa. Ndaj, ju bëj thirrje që ta merrni, ashtu siç ju thoshte kur e kishit tu, me qetësi dhe dashuri, edhe letrën që në emër të karrikës së kryetarit të shtetit i ka dërguar Klementit, megjithëse Klementi u mërzit dhe iku, nuk e lexoi deri në fund letrën, edhe këtë gjyqin flet rrufe që ju kërkoni t'i bëni, kohën që ja keni dhënë jeni të mrekullueshëm në reflektim, inshallah s'na që ndodhin te atë ishin. Unë besoj që shqiptarët, jo militantët, sepse 10-15.000 militantë që kërkojnë zënë karriket e 10-15.000 militantëve të juaj atje, janë ata që vinë vërdall të shkretit, ha se do të arrëzojmë 16 janar, hem 16 shkurt, hem 13 mars, hem 14 prill, edhe kam 5 muaj rresh që nuk di se si kanë kuraja ata që i morin përsipër t'i gjenjnë për çdo ditë, hajde se ta hellim sot, hajde se ta hellim nesër. Se nga ku ta hellim nuk e di. Një të hellme ka kjo elitë politike. Kjo hidhet me votë qytetarëve shqiptar, edhe ne që jemi këtu, edhe ju që jeni këtu, edhe këta që kanë netur këtu për 29 vitesh. Hajde japim mundësinë qytetarëve që të votojnë dhe dinë se ke zgjedhje. Po keni kelqe dhe kurajo, bërëm. Po s'keni flet rufet frontit të organizatës bashkime profesionale, apo ku e diun, byros politike, çka keni vendosur ju, për t'i dhënë kohë Mehmetit se ç'a do të bëj, janë letra bakalli i lloj siç dekretimi i dekretit të datës 5 nëntor. Ju faleminderit
edhe qytetarët besoj që na e kam pi langun prej vitesh sepse shikojnë që ne nuk kemi ardhur në këtë sallë nga vota e qytetarëve. Faleminderit.